duat të them se është fati mirë që në komunën e Fushë-Kosovës ende nuk kemi do një rast të prekur nga pandemia. Mirë po, do thot vrehet se orari cili ishte evident i levizjes qytetarëve në periudhën kësa ishte dhe pas orës 17, do thot ishte një gjendje vërtet ishte rand, sepse një numër i madh i qytetarëve ishë në rrugë, sigurisht se shumica nga ta ka ndonë ndoshta për furnizime, por që në bazë të disa vrojtimeve tona kemi vrejtë se ka pas edhe nga ta të cilët ka ndonë për të levizur pak, për të shëtitur pak dhe e gjitha që ne kemi mund të bëjmë kanë qenë apelet të një pas njësh me të shtabit të krizës që kemi bë në për rrjetet sociale, në për vendet kolektive, pastaj dhe thot për mes personalitetet të caktume, lagjeve, dhe thot ka qenë një mobilizimi yni që të apelojmë sa më shumë, e këtu ka luajtur një rol të për të rëndësishëm edhe stacioni policisë në Fushë Kosovë, cili është kujdes maksimalisht që, dhe thot, edhe ata përmes formave të tyre të apelojnë dhe të lusin qytetarët që të jenë sa më të reduktuar në rrugë në këtë kohë.